والصلاه والسلام على امير المجاهدين. Lavdrim Muaxhiri, shqiptari nga Kosova, është një prej terroristëve më të kërkuar në botë. Ai renditet i katërti në listën prej 10 emrash të publikuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Në deklaratën e dashur, Muaxhiri cilësohet si luftëtar i ISIL-it, i cili operon si në Siri edhe në Irak. Muaxhiri u bë i njohur në botë në korrik të këtij viti pasi postoi në Facebook fotografi të tij duke i prerë kokën një djalit të ri. Lista përmban 10 individë dhe dy grupe të cilët përcaktohen si terroristë. Njoftimi i Departamentit Amerikan të Shtetit shpall edhe urdhrin për vendosjen e sanksioneve dhe gjoba ndaj terroristëve dhe personave që ofrojnë atyre mbështetje, si dhe veprimeve terroriste të tyre. Si rezultat, të gjitha pronat nën juridiksionin e Shteteve të Bashkuara, tek të cilat këta individ apo grupe kanë interes, bllokohen dhe amerikanëve u ndalohet të angazhohen në ndonjë transaksion me ta, apo nga i cili ata mund të përfitojnë. Yaish al-Muhajirin Val Ansar Jamba është një prej organizatave cilësuar si terroriste. E krijuar në shkurt të vitit 2013 është një organizatë terroriste udhëhequr nga Çeçenët me bazë në Siri e cila përbëhet kryesisht nga luftëtarë të huaj dhe ka kryer sulme vdekje prurse kundër komuniteteve civile, si dhe ka rrëmbyer civilë dhe të huaj të tjerë në Siri. Harakat Sham al-Islam HSI është organizata e dytë që shpallë terroriste e formuar në gusht të vitit 2013 dhe udhëhequr nga shtetas maroken. Ajo operon në Siri dhe përbëhet kryesisht nga luftëtarë të huaj. Grupi HSI ka kryer sulme terroriste dhe është përfshirë në rrëmbime të civile krahas me organizata të tjera ekstremiste të dhunshme në Siri si Fronti al-Nusra. Mes individëve terroristë përmendim Amru al-Absi, i cili që nga mesi i muajit korrik të këtij viti është zgjedhur udhëheqësi provinciali i ISIL-it për Homsin në Siri në rajonin e Alepos. Si udhëheqësi kryesor i ISIL-it në Siri ai është organizatori i rrëmbimeve. Salim Benghalen, ekstremist francez me bazë në Siri dhe antar i ISIL-it, i cili kryen ekzekutimin në emër të grupit. Nusret Imamovic është një udhëheqës terrorist bosnjak i cili vepron në Siri. Abdes Samad Fateh, po ashtu i njohur si Abu Hamza, është antar i një rrjeti ekstremist me bazë në Gadiçullin Skandinav, që mendohet të ketë lidhje me Al-Qaeda dhe ka shkuar në Siri.